Ky është momenti kur 57 vjeçari Nikol Radaçi përplas me makinën e tij tip Forestrat 3 fëmijë të moshës 10 vjeç në lagjen 15 të qytetit të Durrësit. 2 nga të miturit humbin jetën në vend, ndërsa një tjetër ndodhet në gjendje kritike në spitalin e traumës. Video e kamerave të sigurisë i përket një biznesi fare pranë vendngjarjes, ku 3 të miturit po luanin me top me njëri tjetrin në trotuar. Nga përplasja e fortë, ata përfundojnë poshtë gomave të Forestratës në ngjyrë të bardhë, e cila ndalet vetëm pas goditjes së një tjetër mjeti të parkuar. Pas këtij momenti në pamje shihet shoferi 57 vjeçar, teksa del nga makina duke u lëritur pasi kupton se çfarë ka bërë. Të njëjtin reagim kanë edhe banorët e zonës pranë vendit ku ndodhi aksidenti, të cilët me zbritmave afrohen t'u japin ndihmë fëmijëve, ndërsa kjo është një tjetër pamje e momentit të aksidentit e fiksuar nga kamerat e brendshme të një lokali ku duket përplasja e fortë. Të shtyr nga kurioziteti të rinj që ndodhen brenda barkafes, dalin për të parë çfarë ka ndodhur. Në reagimet e tyre banorët shprehen të tmerruar nga kjo fatkeqësi që u mori jetën 2 të miturve. Në ngjarje me rënd ku të vejmë. Ka një ngjarje më të rëndë që ikin poshtë. Fëmijët e vet kanë. Çfarë jetese do bëjmë ai që i aksidentoi të dy? Çfarë jetese? Shoferi i makinës 57 vjeçari Nikol Radaçi është shoqëruar nga policia, teksa dyshohet se ai drejtonte automjetin në gjendje të dehur.